Mirë më ngjesi, shpresoj kanë gjithë. Mirë më ngjesi gjithëve, sot do t'i prezentojmë 2 studime të cilat janë bërë me përkrahjen ambasadës norvegjeze. Unë do t'a mbuloj studimin për Fondin e Sigurimit Pensional dhe Invalidor të ish-krajinës socialiste autonome të Kosovës, domethënë procesin e themelimit, të transformimit dhe shuarjes në mënyrë të jashtëligjshme nga ana e Serbisë të këtij fondi, ndërsa Besnik Krasniqi do ta prezantoj studimin që ka të bëjë me energjinë dhe raportet në mes të Kosovës dhe Serbisë lidhur me këtë fushë. Po filloj direkt në temë, në pjesën e Fondit të Sigurimit Pensional dhe Invalidor të ish-krajinës socialiste autonome të Kosovës. Objektivat kyçe të këtij studimi kanë qenë që në ne të rishikojmë në mënyrë kritike aspektet ligjore dhe ekonomike të procesit të themelimit, transformimit dhe shuarjes së jashtëligjshme të fondit. Më pas, të analizojmë në mënyrë kritike aspektet ligjore e ekonomike të reformës pensionale që është bë edhe në Kosovë, qysh në fillim të administrimit të Kosovës nga ana e UNMIK, misionit UNMIK. Të rishikojmë rolin e UNMIK-ut sa i përket ndihmesës së këtij misioni për zgjidhjen e çështjes quarit së fondit në Kosovë. Të rishikojmë të gjitha aktivitetet që janë ndërmarrë deri më tani për zgjidhjen e kësaj problematike edhe individualisht, domethënë nga ana e pensionistëve kontribut pagues të asaj periudhe, të vlerësojmë borxhet që ja ka Serbia Kosovës lidhur me këtë dhe në fund të shkojmë me rekomandime për negociatat në mes të Republikës së Kosovës dhe asaj të Serbisë për këtë pjesë. Pra Fondi i Sigurimit Pensional dhe Invalidor të ish-KSAK, po quajmë, Krajinës Socialiste Autonome të Kosovës, është menaxhuar nga Bashkësia Veçeverise e Interesit mbi sigurimin pensional dhe invalidor dhe si i tillë ka qenë një sistem i pavarur. Ky sistem i pavarur është bazuar në parimin e solidaritetit në mes të gjeneratave dhe si i tillë të gjitha mjetet janë siguruar në bazë të punës dhe kontributit të detyrueshëm të punëtorëve. Dhe në bazë të këtyre pagesave, domethënë detyrueshme, kontributeve të detyrueshme, është fituar e drejta mbi sigurimin pensional dhe invalidor si një e drejtë themelore e njeriut. Pra në bazë të kësaj, në bazë të nenit 281, paragrafi 3 i Kushtetutës së vitit 1974 të RSPJ-s, e drejta mbi sigurimin pensional dhe invalidor është rregulluar si një drejtë themelore. Të shojmë në vazhdim do të tregojmë sa i rëndësishme është fakti që kjo e drejtë është një drejtë themelore. Pak më vonë kalojmë te ajo. Po shkojmë tek do t'i përmendim disa ngjarje në mënyrë kronologjike për me pas më të lehtë ta kuptojmë se si është themeluar fondi dhe si ka ardhur deri te shuarja e jashtëligjshme e tij. Në bazë të Kushtetutës së 74-s, të gjitha republikave dhe krajinave të ish-RSPJ-s i është bartur përgjegjësia ligjore për zhvillimin dhe menaxhimin e sistemeve të sigurimit pensional dhe invalidor, dhe kjo në bazë të nenit 53 të Kushtetutës është bë përmes themelimit të bashkësive veçeverise të interesit në fushën e sigurimit pensional dhe invalidor. Dhe me nenin 163 të Kushtetutës së 74-s, këtyre BVI-ve, bashkësive veçeverise të interesit, i është bartë përgjegjësia për mbledhjen e kontributeve të detyrueshme, gjithashtu edhe pagesave. Ky ka qenë sistemi se si ka funksionuar Fondi i Sigurimit Pensional dhe Invalidor në atë periudhë. Pra, është themeluar si një person juridik i pavarur, është menaxhuar dhe qeverisur përmes bashkësisë veçeverise të interesit për këtë fushë. Prandaj, si i tillë, si person juridik i pavarur, Fondi i Sigurimit Pensional dhe Invalidor të ish-KSAK
nuk ka pasur asnjë lidhje ligjore me Fondin e Sigurimit Pensional të Republikës së Serbisë të asaj kohe dhe nuk ka pasur asnjë obligim ligjor ndaj saj. Të dytë kanë qenë thjesht fonde pensionale gjithësisht persona juridik të pavarur me asnjë obligim ndaj njëri tjetrit në aspektin ligjor. E drejta për sigurim pensional dhe invalidor, si që ceka më herët, që është fitu në bazë të kontributeve të detyrueshme, pra pagesave detyrueshme në fond përmes punës, është rregulluar si një e drejtë themelore. Dhe këtë e rregullon ligji i vitit 82 i ish Jugosllavisë, ligji mbi të drejtat themelore për sigurimin pensional dhe invalidor. Më pas në 83-ën edhe ku ish KSAK e miraton ligjin mbi sigurimin pensional dhe invalidor, edhe këtu e drejta për sigurim pensional dhe invalidor rregullohet si një e drejtë themelore e njeriut gjithmonë në përputhje me ligjin e ish Jugosllavisë të vitit 82. Pra e drejta e sigurimit pensional dhe invalidor është një e drejtë themelore, po e potencoj, është e drejtë themelore e njeriut, e cila as nuk mund të transferohet te një person tjetër, të gjitha këto janë të specifikuara edhe në ligjin e ish Jugosllavisë të 82-s, edhe në ligjin e ish KSAK të vitit 83. Pra nuk transferohet dhe nuk mund të parashkruhet. Kjo e drejtë është e drejtë themelore e njeriut e cila nuk transferohet, nuk parashkruhet, do të thënë nuk shuhet në asnjë moment. Mbështetjen e faktit që kjo është e drejtë themelore e kemi edhe në vendimet e Gjykatës Evropiane për të drejtat e njeriut, në lëndën gjyqësore Grudić, është çifti Grudić i cili e padit Serbinë. Njëherë fillon padia në kuadër të sistemit gjyqësor të Serbisë, mirë po për shkak të mos reagimit të Serbisë, edhe ndaj vendimeve të gjykatave të shtetit të vet, çifti Grudić vendosi ta padis Serbinë edhe në Gjykatën Evropiane për të drejtat e njeriut. Edhe aty thuhet që e drejta për sigurimin pensional dhe invalidor është e drejtë në pasuri themelore e cila ka konstituar një pasuri dhe siç e di pasuria ose drejta mbi pronën nuk mund të transferohet apo parashkruhet. Dhe kjo bazohet, vendimi i gjykatës bazohet në nenin të protokollit numër 1 të konventës, kërkoj falje për gabimin këtu, është fjala për konventën evropiane për të drejtat e njeriut. Pas një periudhe, Serbia e përbys së pari rendin kushtetues të ish Jugosllavisë, pas asaj e përbys edhe rendin kushtetues të ish KSAK, dhe me thënë i merr bazë të ligjit mbi pushimin e punës së kuvendit të KSAK dhe të këshillit ekzekutiv të kuvendit të KSAK, dhe menjëherë pas kësaj miraton ligjin për ato që kemi quajtur ne masat e dhunshme, pra ligjin mbi marrëdhëniet e punës nën masat të dhunshme. Ky ligj është zbatuar vetëm në ish KSAK, në asnjë republikë apo krajin tjetër të ish Jugosllavisë. Dhe si rezultat i këtyre masave të dhunshme ndër të tjera, 130.000 konsiderohet, vlerësohet që diku rreth 130.000 punëtorë shqiptar janë pushuar nga puna në mënyrë të jashtëligjshme. Dhe në të njëjtën kohë këtyre i është mohuar e drejta themelore nga kompenzimi social dhe material, të drejtë të cilën këta e kanë fituar në bazë të ligjeve dhe kushtetutës së 74-s për shkak se kanë paguar kontribute të detyrueshme në fondin për sigurim social, sigurim pensional dhe invalidor. Në 92-ën kemi ligje tjera të cilat i miraton kuvendi i Serbisë që kanë të bëjnë tash edhe drejt për drejt me shuarjen e fondit pensional dhe invalidor të Kosovës. I kemi ligjin e ri mbi sigurimin pensional dhe invalidor, me këtë suprimohet BVI-a për sigurim pensional dhe invalidor e ish KSAK. Në të njëjtën kohë Serbia i përvetëson të gjitha mjetet
e fondit sigurimit pensional dhe invalidor të ish-kësakt, por me këtë i merr edhe përsipër edhe të gjitha obligimet ligjore të BVI-së ish-kësakt. Domethënë njëkohësisht i përvetëson mjetet, por i merr përsipër edhe të gjitha obligimet ligjore të saj. Në gjatë periudhës 92-98, vetëm pjesërisht i realizon obligimet e saj asaj përket pagesës së pensioneve për qytetarët e Kosovës, vetëm pjesërisht. Pastaj në periudhën kur eskalon lufta në zona të ndryshme të Kosovës e ndërpret komplet pagesën, dhe momentin që miratohet rezoluta 1244 dhe vendoset misioni UNMIK-ut në Kosovë, Serbia e ndërpren çdo lloj pagese për pensionistët, kontribut pagues të Kosovës të nacionalitetit shqiptar. Domethënë për shqiptarët etnik nuk bën pagesat, por njëkohësisht për pensionistët kontribut pagues serb dhe të tjerë i vazhdon pagesat. Po e kaloj këtë pjesën e reformimit të sistemit pensional në periudhën e UNMIK-ut përmes me ma shumë kohë. Kemi para pa dikur 12 minuta për prezantim, kështu që po kaloj një pjesë për me mujt me mbrit, për me u fokusu ma shumë të vlerësimi i humbjeve edhe tek rekomandimet. Për vlerësim jemi shërbyer si ekip me disa dokumente. Ne kemi marrë edhe dokumentet e BVI-s për sigurim pensional dhe invalidor të ish-kësakt. Këtu kam pas ndihmë të veçantë dhe duna t'i falenderona edhe federatës së pavarur të sindikatave të pensionistëve dhe të invalidëve të Kosovës. Kemi marrë edhe disa dokumente zyrtare të vetë Serbisë, kemi marrë vendime të gjykatës evropiane për të drejtat e njeriut. Edhe kemi marrë në përfundim që përkaloj të tabela kyçe, kemi marrë në përfundimin që e para, dëmi në para arrin shumën diku rreth 2.3 miliard euro në tërësi. Dëmi jo pasuror, thënë dëmet për shkak që këta i kanë pësu me që standardi jetesës nuk ka qenë në nivel për shkak se i është mohu e drejta themelore mbi sigurimin pensional dhe invalidor. Më pas kemi kostot dhe shpenzimet të ndryshme dhe kemi totalin e borxhit 2.8 miliard euro në tërësi. Mirë, po më duhet me cek që këtu në këtë shifrën 2.85 po themi miliard nuk përfshihet interesi statutor, borxhi për periudhën 2017-18 për shkak të mungesës së të dhënave, borxhi ndaj pensionistëve, kontribut pagues që kanë jetuar në zonat e luftës gjatë 98-s, të cilëve në atë periudhë është ndërprer pagesa, dhe borxhi ndaj atyre të cilët kanë kontribuar për më pak se 15 vite në fondin pensional të ish-kësakt. Tek rekomandimet konsiderohet e rëndësishme që së pari Serbia ta pranoj. Serbia ka kuptu sepse ligjet janë bardhës dhe është shumë e qartë që drejta mbi sigurimin pensional dhe invalidor është një drejtë themelore. Pra duhet ta kuptoj këtë, ta pranoj këtë dhe duhet ta pranoj që si e tillë kjo drejtë nuk mund as të transferohet në ndonjë person tjetër, as të parashkruhet në asnjë moment. Së dyti, Serbia duhet ta pranoj përgjegjësinë për dëmin në para dhe dëmin jo pasuror dhe duhet që t'ju kërkoj falje publikisht të gjithë pensionistëve për faktin që në mënyrë të jashtëligjshme ju kanë ndërprer pagesat dhe të tjerët i ka pushuar nga puna dhe ju ka mohuar çdo të drejtë në sigurim social dhe material. Po ashtu rekomandohet që Republika e Serbisë zyrtarisht ta pranoj detyrimin e saj ligjor, por edhe politik dhe moral për të kompenzuar pensionistët kontribut pagues. Dhe këtu në lidhje edhe me dëmin pasuror, edhe me dëmin në para dhe të gjitha të tjera, por në baza individuale, domethënë kompenzimi duhet bëhet në baza individuale.
Në bazë të vendimit të Gjykatës Evropiane për të drejtat e njeriut, Serbia duhet të ndërmarrë të gjitha masat e duhura që të sigurojë se autoritetet kompetente të Serbisë do të zbatojnë të gjitha ligjet relevante në mënyrë që të sigurohet pagesa e pensioneve dhe borxheve të tjera në pjoj. Rekomandim tjetër është që në bazë të rekomandimit numër 5, Serbia të pajtohet për një plan kohor për kompenzimin po ekzekutimin në plotëni të gjitha pagesave, jo vetëm të pranoj obligimin e saj dhe ta lej në tavolinë një dokument të nënshkruar, por të ndërmarrë masa, të ketë një plan veprimi me afate të saktuara kohore për kompenzim të dëmit në tërësi. Qeveria e Republikës Kosovës dhe ajo e Serbisë rekomandohet që mos të turbullojnë përzinë çështjen e pensionistëve kontribut pagues me çështje politike. Nga ana e Serbisë vazhdimisht ka pas tentativa që kjo çështje të trajtohet si politike tjera. Këtu kemi të bëjmë me një të drejtë themelore, ekziston vendimi i Gjykatës Evropiane për të drejtat e njeriut, ekzistojnë edhe vendimet e gjykatave të niveleve të ndryshme deri te niveli më i lartë i vetë Republikës së Serbisë. Kjo çështje nuk është politike, kjo çështje duhet të zgjidhet dhe duhet të pranohet që kemi të bëjmë me të drejtën themelore të njeriut. Po ashtu qeveria e Republikës së Kosovës dhe Serbisë duhet pajtohen që të identifikojnë të gjithë pensionistët kontribus pagues, të cilët kanë paguar kontributet e detyrueshme për një periudhë për më pak se 15 vite, edhe të trajtohen edhe këta në bazë të ligjeve të ish Republikës Socialiste Federative të Jugosllavisë. Qeveria e Kosovës duhet të shfrytëzojë gjitha dokumentet relevante në mënyrë që në përpikmëri të zhvillojë argumentet e saj, të cilat do t'i përdor gjatë negocimit me palën serbe. I gjithë komunitetin ndërkombëtar i involvuar në një mënyrë apo tjetër, direkt apo indirekt, në çështjen e fondit të sigurimit pensional dhe invalidor të ish-KSAK, duhet të ndërmarrin masa në mënyrë që të sigurojnë se autoritetet kompetente të Serbisë do të zbatojnë të gjitha ligjet relevante në mënyrë që të sigurohet pagesa e pensioneve, në mënyrë që të sigurohet kompenzimi të gjitha dëmeve. Dhe për fund, qeveria e Republikës së Kosovës në bazë të kërkesës së pensionistëve kontribut pagues duhet në mënyrë serioze të trajtoj çështjen e ndryshimit dhe plotësimit shtesë të ligjit numër 04 L viz 101 mbi Fondin Pensional Kosovës dhe atë shtesën për 35 euro në muaj, të cilën janë dhënë kësaj kategorie të pensionistëve, ta quhen asistencë sociale për pensionistët kontribut pagues dhe jo pension për pensionistët kontribut pagues, sepse kjo është thjesht një asistencë sociale e cila merret nga buxheti dhe nuk është pagesë pensioni e cila bazohet në kontributet e detyrueshme të pensionistëve, të cilët në bazë tyre kanë fituar të drejtën themelore në pension. Ju falenderoj për vëmendjen. Unë kisha propozu me kalu ndoshta me pjesën e energjisë dhe në fund me bë pjesën e pyetjeve dhe përgjigjeve, nëse dikush ka propozim tjetër. Atëherë përshëndetje edhe nga ana ime. Unë do të fokusohem në raportet bilaterale në mes të Republikës së Kosovës dhe Serbisë lidhur me energjinë në bazë të studimit që kemi bërë. Kryesisht do të fokusohem në rishikimin kritik të këtyre raporteve bilaterale mbi energjinë para traktit mbi komunitetin e energjisë, një rishikim të asaj se sa janë zbatuar ose nuk janë zbatuar marrëveshjet e arritura në kuadër të këtij traktati, pastaj rishikimi i zbatimit apo mungesës së zbatimit të marrëveshjeve që janë arritur nëpërmjet dialogut të Brukselit, dhe vlerësimit të humbjeve monetare dhe tyrave tjera të humbura, të përllogaritura që rrjedhin nga shkeljet nga ana e Serbisë lidhur me këto marrëveshje dhe propozimi disa rekomandimeve politike se çka duhet të bëhet tutje.
Me qenë se është një pjesë e konsiderueshme dhe një numër i madh i slajdeve lidhur me historikun e këtyre raporteve, unë po shkoj në mënyrë telegrafike që ta bëj një kronologji të ngjarjeve dhe këtyre marrëveshjeve dhe shkeljeve eventuale të këtyre marrëveshjeve, pastaj për të diskutuar për vlerësimin e dëmeve që janë shkaktuar apo humbjeve dhe propozimet konkrete. Ne dim që historiku këtyre raporteve fillon pas luftës, fillon me UNMIK-un ku themelohen spari në vitin 2000 raportet bilaterale mbi energjinë dhe energjinë tranzit. I kemi dy marrëveshje, marrëveshja e përkohshme mbi shkëmbimin e energjisë e vitit 2000 dhe marrëveshja e përkohshme teknike e vitit 2001. Marrëveshjet janë ligjërisht të obligueshme, me që janë të nënshkruara atëherë nga UNMIK-u dhe qeveria e Serbisë. Pastaj vim në vitin 2004, ku Serbia nënshkroi disa marrëveshje ndërmjet operatorëve të sistemit të transmisionit me qëllim të themelimit të mekanizmit për menaxhimin e kompenzimit të shpenzimeve për energjinë e cila realizohet tranzit. Dhe në vitin 2004 pikërisht filloi shkelja këtyre dy marrëveshjeve paraprake që sapo i potencova. Dhe EMS ndaloi së rimbursuari kostin për shpenzimet që rezultonin nga energjia tranzit që realizohej përmes 3 linjave të interkoneksionit të palëve kontraktuese me vendet fqinje. Në vitin 2006, UNMIK-u në emër të Kosovës nënshkroi traktatin e komunitetit të energjisë, ndërsa UNMIK-u caktoi kostin si të vetmin operator të sistemit të transmisionit në Republikën e Kosovës. Në vitin 2007, kosti ndërpreju pagesa ndaj EPS-s për ofrimin e këtyre shërbimeve, kjo për shkak të dështimit të gjetjes së një zgjidhje për shkeljet e vazhdueshme që bëheshin nga ana e Serbisë. Traktatin mbi komunitetin e energjisë dështoi negociatat bilaterale të ndihmuara nga ETSO dhe nga Komisioni Evropian. Në vitin 2008, kosti ngrit një padi kundër Serbisë në sekretariatin e komunitetit të energjisë dhe ky autoritet pastaj hap rastin me numër për ECS 30/08 me lëndën e veçantë që Serbia përmes veprimeve të ndërmarra nga kompania publike EMS dështon të respektojë nenin 9 të traktatit të ndërlidhur me artikullin 3 dhe detajet tjera që nuk du me hy në të gjitha detajet teknike për shkak të kohës së kufizuar. E kemi pastaj në vitin 2016 bëhet një ankesë e Serbisë në këtë autoritet dhe pastaj kjo përsëri e bën një riformulim të rastit dhe ku trajtohet çështja e shfrytëzimit nga ana e EMS-s, që është operatori i sistemit të transmisionit të Serbisë, dhe tyrave të realizuara nga alokimi i kapacitetit të transmisionit në 3 linjat e interkoneksionit fqinje me Kostin. Sipas këtij vendimi të ENGA-s, Republika e Serbisë, e cila ngarkon veprimet dhe jo veprimet e operatorit të saj shtetëror të sistemit të transmisionit, dështoi përsëri të respektojë nenin 6 të rregullores. Prapë në vitin 2016, sipas procedurës, në bazë të kërkesës së arsyetuar, Këshilli Ministror i Komunitetit të Energjisë prapë merr vendim që Serbia dështon të respektojë nenin 6 të rregullores. Kjo është domethënë një kronologji e ngjarjeve me vendime dhe veprime përcjellëse të cilat dëshmojnë vazhdimisht dështimin e Serbisë raport me obligimet që ka nga këto marrëdhëniet kontraktuale të marrëveshjes me komunitetin e energjisë. Pra vazhdon Serbia të dështon të respektojë vendimet të bazuara edhe në të dy rastet. Domethënë deri më sot nuk ka ndërmarrë masa për respektimin e këtyre marrëveshjeve për të cilat kemi edhe vendime nga komuniteti i energjisë. Vim pastaj te dialogu i Brukselit, edhe marrëveshja mbi energjinë që është e vitit 2013, e cila i ka disa parime në bazë cilës supozohet themelimi i një kompanie të re tregtare në sistemit
transmisionit që të themeloj një kompani të re për shërbimet të furnizimit të distribuimit dhe licencimi i kësaj kompanie. Në kuadër të kësaj marrëveshje të dyja palët janë pajtu që të dorëzojnë në arbitrazhin ndërkombëtar pretendimet e kostit, domethënë Kosovës dhe pretendimet e EMS-s apo në këtë rast të Serbisë. Kosti në njërin anë pretendon që ka pretendime që kanë të bëjnë me tranzitin e papaguar nga ose tyrat e papaguara të alokimit të interkoneksionit, duke ofruar rrjetin e transmisionit dhe duke mos u paguar për shërbimet që i ofron Kosova në këtë rast ndaj Serbisë, e cila shfrytëzon tranzitin e Kosovës. Ndërsa në anën tjetër EMS konsideron se këto pretendime ka të bëjnë me regulativ sekondare apo edhe terciare. Kur jemi të dialogu i Brukselit është marrëveshja kornizë vitit 2014 dhe marrëveshja ndërmjet operatorëve të sistemit të transmisionit, këtë rast ndërmjet EMS, që është i Serbisë dhe Kosit Kosovës. Por deri më sot prapë edhe këto marrëveshje që kanë burojnë nga dialogu i Brukselit nuk janë zbatuar. Domethënë kemi shkelje të këtyre marrëveshjeve, ndërsa në korrekt 2015 u miratua një marrëveshje tjetër e kyçes në mes të ENSO si autoritet evropian dhe Kostit. Serbia, pavarësisht nga rritja e marrëveshjes lidhur me përkushtimet për të përkrahur anëtarësimin e Kostit, dorëzoi një kërkesë për rishikimin e kësaj marrëveshje dhe prapë bën një shkelje tjetër dhe kemi vendimin mbi marrëveshjen në mes të ENSO-s dhe Kostit që u pezulluar në bazë të kësaj kërkese që ka bërë Serbia dhe pengesave tjera që ka krijuar në këtë aspekt. Në kuadër të dialogut Brukselit kemi prapë disa marrëveshje, të them të drejtën, që kanë të bëjnë më shumë me një plan veprimi për operacionalizim të marrëveshjeve që janë arrit më herët. Dhe këtu nuk du t'i përsëris, këtu ishte domethënë në slajdin paraprak se cilat kanë qenë subjekti i kësaj marrëveshje. Kur është fjala të dialogu i Brukselit, në 2018 pas disa tentimeve të dështuara për të shkelur ligjin dhe kornizën regulative të RKS-s, kompania Elektroserver si pjesë ndërmarrjes për energji elektrike të Serbisë u regjistrua në Kosovë, ndërsa në mbledhjen plenare në vitin 2019 u vendos për një marrëveshje të kyçes së re në mes të ENSO-s dhe të Kostit. Mirëpo, përsëri këto marrëveshje nuk shkojnë në tutje dhe Serbia dështon me hipokrizi që ti implementoj. Kur është fjala te vlerësimi i humbjeve monetare dhe tyrave monetare të humbura, humbjet monetare domethënë ekzistuese që veç kanë ndodhur dhe disa humbje që Kosova nuk i realizon për shkak të pengesave që krijohen për shfrytëzimit në interkoneksionet, sidomos me Shqipërinë. Ne kemi mos kompenzimin për alokimin e kapacitetit në 3 linja të interkoneksionit që kapin vlerën rreth 225 milion euro. Domethënë është periudha 2004-2019 ku Kosova humb realisht 15 milion euro duke mos pas mundësi të argëtoj këto hyra, ndërsa në anën tjetër bën shpenzime të vazhdueshme dhe investime për mbartjen e këtij rrjeti që në mas saktuar shfrytëzohet edhe nga ana e Serbisë. Mos pagesa e faturave të energjisë në pjesën veriore të Kosovës që deri më sot kapin një vlerë rreth 204 milion euro dhe hyrat e humbura që rrjedhen nga mos shfrytëzimi i linjës së transmisionit 400 kW me Shqipërinë që ka vlerën e përllogaritur rreth 3 milion euro për periudhën 2006-2019. Nga kjo shihet që nëse vojni përllogaritje të dëmit total, vlera arrin në diçka rreth 432 milion euro. Që do të thotë si përfundim se deri më sot Serbia përmes EMS-s si sistemi transmision nuk ka ndërmarrë asnjë mas për të kompenzuar kostin dhe investimet dhe shpenzimet që i ka bërë për të ofruar rrjetin që shfrytëzohet nga ana e saj. Në këtë kontekst ne kemi ofruar disa rekomandime të mëtutjeshme
Kosova, shembull, ne nuk duhet të pranoj vazhdimin e negociatave pa pasur përcaktim të qartë të afateve kohore për përfundim dhe duhet të insistoj që të përcaktoj aranzhime të detajuara për energji me tekst specifik dhe të qartë ku nuk ka dy kuptimsi në kuadër të këtyre teksteve të marrëveshjes. Pastaj duhet të ketë një plan veprimi shumë të qartë dhe specifik lidhur me realizimin e tij. Komuniteti Energjisë, lehtësuesi i dialogut të Brukselit dhe komuniteti ndërkombëtar duhet të marrin të gjithë masat e nevojshme që të sigurojnë se Serbia jo më vonë se 6 muaj nga rifillimi eventual i dialogut të respektojë vendimet e komunitetit të energjisë përmes autoriteteve gjegjëse. Kosti dhe EMS si dy sisteme transmisionit duhet të fillojnë negociatat e lehtësuara lidhur me marrëveshjet e përkohshme për ITC dhe për menaxhimin e kongestionit, duke u bazuar më përpikri në marrëveshjen kornizë që është në mes të kostit dhe EMS-s. Po ashtu kosti duhet të dorëzoj kërkesën për kompenzimin e tyrave të cilat EMS i ka realizuar përmes alokimit të kapacitetit të transmisionit në 3 linjat e interkoneksionit të palëve kontraktuese me vendet fqinje për një periudhë 2006-2019 deri më sot, domethënë. Duhet fillojnë negociatat e lehtësuara për kompenzimin e tyrave që EMS i ka realizuar përmes alokimit të kapaciteteve të transmisionit në periudhën e mëhershme, domethënë 2004-2006. Kosova duhet të dorëzojë ankesat e veta në arbitrazhin ndërkombëtar, nëse Serbia dështon të arrijë marrëveshjet e parapara me rekomandimet 3 dhe 4. Derisa të merret ndonjë vendim në arbitrazhin ndërkombëtar, Kosova duhet të pezulloj zbatimin e pikës 15 të aranzhimeve për energjinë. ENCS, lehtësuesi i dialogut Brukselit, që në fakt është BE-s dhe komunitetin ndërkombëtar duhet të marrin të gjitha masat e nevojshme që të sigurojnë se Serbia jo më vonë se 1 muaj nga vazhdimi i dialogut të Brukselit të fillojë me zbatimin e marrëveshjes kornizë me Republikën e Kosovës. Pastaj komunitetin ndërkombëtar ose BE-n këtë rast duhet të ndërmarrin të gjitha masat e nevojshme që të sigurojnë që Serbia të fillojë të zbatojë marrëveshjen jo më larg se 1 muaj të marrëveshjen ndërmjet operatorëve të sistemit me Republikën e Kosovës. Në rast se Serbia dështon të respektojë në plotëni dhe të zbatojë në plotëni marrëveshjen kornizë dhe marrëveshjen ndërmjet operatorëve të sistemit të transmisionit me Republikën e Kosovës, atëherë Kosova duhet të ngritë padi në autoritetet përkatëse dhe derisa të mos gjendet një zgjidhje për mosmarrëveshjet në rekomandimet që i përmendën në pikën 7 dhe 8, Kosova duhet të pezullojë zbatimin e pikës 15 të aranzhimeve të energjisë. Dhe kjo ishte tëra, faleminderit.